1500 mjek, edhe 6600 infermieri i blejnë me shpenzimet e tyre masat mbrojtëse. Ju sjell në vëmendje që qeveria i prokuroi masat personale mbrojtëse në fund të marsit, datë 22 mars, diçka e tillë është bërë tenderi. Kanë ardhur në fillim të majit, sepse erdhën nga Kina e gjitha me radhë dhe u deshën koha për të ardhur. Sa u furnizuan, sa u shpërndan. Aq ishte partia e parë për kujdesin shëndetësor parësor, që është mjeku, familjes dhe infermieria. Sigurisht që personali shëndetësor që punon në COVID-1, COVID-2 janë të mirë pajisur. I kanë pajisjet e tyre sepse janë përditë dhe mu vjen mirë që i kanë. Kurse ky sistem, kujdesi shëndetësor parësor, nuk kanë masa mbrojtëse personale. Është e vërtetë sipas jush kjo gjë? Atëherë, për sa i përket PPE-ve, që janë mjetet mbrojtëse personale, qofse tenderi është bërë në mars, unë personalisht, te Qendra Kombëtare e Urgjencave, kam bler 300 kostume që në 2017-ën, në kuadrin e maksi emergjencave për smundjet infektive. Di që kishte edhe një rezervë të madhe te SHP-ja të ngelura që nga SARS-i. Ishin, nuk e di, disa mijëra kostume dhe të kompletuara me maska me të gjitha, kështu që nuk ishte zero. Nuk mund të themi që ishte zero. Di që shumë qendrave shëndetësore ju dha dhe autorizimi derisa të bëjë tenderi që me shpenzimet dhe me tarat e tyre mund të pajiseshin me këto maskat edhe me pajiset e tjera. Por nuk ka parë një mjek që të vej pa maska dhe pa. Në fazën e parë, mjeku i familjes, si që mbyllën... Si që mbyllën... Po ku kishte maska? Që është e ashtë i kam blerë gjithmonë vetë, po se qeveria nuk u ka ofruar. Ku kishte që të blije? E arruan periudën që zgjeje maska? Me vështirësi, po gjithë kemi gjetur maska, thotë pra ta kemi blerë. I keni blerë në fillim, po. Një maskë. Doktor. Ndërsa ne i... Po flasë për vete. Të paktën për personalin e urgjencës, para spitalore dhe për QKM-n, i kam pasur unë. Dhe ju kujtojnë në to debate fillimin të ka, nuk ka uniforma, nuk ka maska, kur i kishim, dhe një gjithë që unë e kam, nuk po them se kishe kushe disë qfarë, 300 kostumet, e para janë nga 2017 a që kanë qenë, plus rezerva që a qenë të ISHP-ja, jo se ishin bler, ose ndofta ishin menduar, po nga pandemija që ndodhi e SARS-i dhe e MERS-it, që ishin shumë më të rezikshme nga koronavirusi tani, që kishin një vdekshmëri 9.4 dhe 36%, dhe u mendoj do bëj nami, që që me këtë jemi të 0.5% si vdekshmëri. Po dhe ato 300 që keni pas doktor, se pas protokollit duhet që banë zdo vizitën teren, që ndo njëshë ka qenë me COVID pozitiv apo i dyshuar, do të duhet ndrojëshim, që që zbesoj se ato 300 ishin shumë pak. Sa punojnë, sa mje keni unë në turën tuja? Jo, jo, një sekund, një sekund. Në turën, sa mje punojnë? Jo, bëjt logaritje thjeshtë. Jo, bet logaritje thjesht, sa ke, sa bën, sa duen. Kujtoni... Logaritje thjesht matematikës. Logaritja shumë e thjesht. Po, 300 sa dalin. Për sa dalin? Dalin për një javë 300? Po, flasim për fazën e parë. Nuk ishte... Po, fazën e parë, ku ka fazën e parë? Ku marrë fazën e parë? Ma thuaj që... Po, flasim për fillimin e pandemisë. Fillimi ka filluar në 8 mars. Datën 8 ishte rasti parë. Po. U morën 2 persona. Po. Pasaj, nga ditë mërshin 3-4 në gjithë Shqipëri. Nuk mërshin persona, kushe di se çfarë. Pas ta erdhëm, ishin dhe kostumet që ishin të ISHP-ja. Ne, për sa patëm nevojë, nuk ngelëm asë njerë pa... Sot që në flasim, e nëse do për mjetë ka informacioni... Ju dhatë sa Shqipëre, pra 1500 dhe 6500. Unë kam kontaktet përditshme, kam kontaktet përditshme me personelin, duke qenë dhe pedagog në universitet, japë mësim në master, dhe kam personel shëndetësor nga qenda shëndetësore. Dhe ma ngrenë këtë shqetësim. E para. E dyta, një nga pikat që ngritëm ne ishte rimbursimi i mjekimit të banorëve në shtëpi, shumë rëndësishme. Sot që ne flasim, më lejon ta shpjegoj me 10 sekonda, qoftë mundem. 10 sekonda për duat, qëndrojmë te maskat që t'japim një përgjigje kësaj gjëje. Po edhe dhamë, unë thash se ka doktori thash ka informacion, foli për veten e vet. U mbyll gabun, besoj unë. Nuk do t'jap urdhës së shtëpia jote ti komandon po. Ju komandoni po. Lidhe me qendra shëndetësore edhe një herë. Ne vërtet menaxhojmë, po jemi të lidhur me mjekët e familjes dhe me qendrat shëndetësore. Po nuk e pyet ku e bleve, thua ti e shikon me mas, po nuk e pyet ku e bleve, kush ta dha. Un po them, un thon vetë që i ble me lekët e tyre. Un ditë një gjë që më ka ardhur një listë që të gjithë institucionet ana shkanë dhe sasin që ka marrë të gjitha njësit vendore. Në fillim fare. Jo, në fillim fare, disa herë, jo, jo, jo. Në fillim fare, atër është. Jo, jo, disa herë. Në fillim fare. Disa herë. Mimi, dakord. Do t'ja vënd dispozicion zonjës Vasili. Të gjitha tabelet që janë me firme dhe me sasi që janë shpërndarë. Janë shpërndarë, dakord. A kanë mjaftuar apo jo është tjetër gjë? Oke, dakord, mirë. Por që janë shpërndarë me grafik të gjitha njëse vendore, kjo... Atër, vidi se më duhet ta përfundoj. Opozita premton me që se jemi tek drafti juaj, në duhet qëndroj. Mbulimin e shpenzimeve ambulatore për të smurët me COVID, 600 mil lek. Po, është minimalja. Ku të të gjeni parat? Më pasu atë pjesët në brata e ashtë mundur. Atëherë, një minut, të themun, ku gjeni parat. Nga logarit që kemi, nga këto 13.000 ca që janë pozitiv dhe rritani, me një 180% 10.000 veta, e disa është shumë maherë gjurë dhe një, 7.5 milion euro.
Pra ju po thoni shpenzime ambulatore keni parasysh të gjithë mjekimin e një personi. Që merr familje. Çfarë harxhon? Që merr në shtëpi, sepse sot mjeku si çfarë ndodh zonja jeni? Pra të gjitha antibiotikët, një person të gjitha vizita, është COVID pozitiv. Dhe i thuhet rri në shtëpi se do t'i japim mjekimin mjeku familjes. Mjeku familjes e merr telefon do marrësh 1 2 3 5 gjësh e çon me WhatsApp. Dhe një familjar i pacientit shkon dhe i merr farmaci, pa rimbursim. Dhe kjo kosto marrin përveç kësaj, bëjnë dhe skaner kur ka nevojë, bëjnë tamponin kur ka nevojë, bëjnë analizë të gjakut, PCR, dimer, ferrotemi, gjak komplet. 600.000 lekë të reja. Marrin dhe oksigen me edhe aparat oksigeni me qera, e të gjitha këto minimumi shkon 600. 600.000 lekë. Kur është optimale, kurse kur shkon me komplikacione shkon dhe 1 milion, 2 milion lekë. A do ishte e mundur kjo, zoti Brataj, a do ishte... Jo, pikë së pari të diskutojmë pak çfarë trajtimi bëhet në shtëpi. Se s'ka asnjë arsye pse shkon 600.000 lekë në shtëpi, në banesë. Në banesë trajtohen format e lehta dhe të mesme, kur simptoma dhe sëmundja përkeqësohet dhe po ishte nevojshme që të bëhet një terapi injektive, duhet të jetë spital pacienti. Të gjithë medikamentet që janë të rimborsueshme, që janë parashkruar në protokolle, është një gjë. Ndërsa, nëse ju si personalisht merrni një mjek që doni, një infeksionist, një mjek familje, apo një specialist që keni besim tek ai, dhe merrni terapinë që ju këshillon ai jashtë protokollit apo jashtë medikamentit të rimborsueshme, është zgjidhja juaj, por shpenzimet ambulatore. Sa janë shpenzimet ambulatore për një person që përballon COVID-in në shtëpi? Po flet me një person që po ndjek nga afër, që në qoftë se unë shkoj në shtëpi, ose unë ju këshilloj një terapi me antibiotik në shtëpi, që pikë spari s'ka pse t'jepet, s'ka pse t'jepet që fillim me para e punës. E dyta, s'ka pse t'jepet injeksion, sepse në qoftë se një ampul bën 12.000 lek, një tablet bën 100 lek, 200 lek, atëherë, nëse ju do të merrni efektive njësoj, ky është debat tjetër. Po, është debat tjetër, ka shumë interesa këtu në mes dhe nga disa grupe ose nga disa interesa që nuk më intereson, më intereson fakti. Po, mjaft i shtrenjtë, ai ampulë është më i lirë. Unë për vete mor aspirinën. 100 mg dhe vazhdoi ta marr. Salospirin ose aspirin Protect. 100 mg-shi është e këshillueshme për këtë sëmundje. Dhe për moshat mbi 50 vjeç. Ju dini që marrin edhe të tjera, marrin Kleksan, i cili nuk gjendet në Shqipëri dhe një medikament tjetër. Kleksan nuk ka pse ta marrin banesë, qoftë se është bërë për Kleksan, do të shkojë në spital. Okej. Atëherë, shifra juaj sa është? Për të mos qenë detaje, shifra juaj sa është? Keni kalkulim ju? Jo, unë nuk e di, po është shumë herë më e vogël, po ti qëndrosh protokollin që duhet të bëhet në banesë. A duhet i përballojë shteti këto? Ato përballohen se janë të rimborsueshme, shumica e këtyre medikamenteve që po them. Ato që thoni ju janë të rimborsueshme, pra protokollet që ofron mjeku i familjes janë të rimbursueshme të gjitha? Ja të them. Po? Nuk janë të rimbursueshme. Pse? Edhe 60 sekonda kam, po. Atëherë, marrim analizën e gjakut. Person që del pozitiv i thon rrin shtëpi mos lëviz nga shtëpia. Po. Nëse do të bëj analizën e gjakut për parë situatën e tij, dimer, ferritinemi, PCR, am komplet gjaku, nuk shkon dot në spital apo në ambulancë ky zotëria, sepse e ka policia dhe i vë gjop. Pra duhet e merr, vjen një infermiere, do ta bën patjetër në privat dhe shkon 65.000 lekë. Merr pulsoksimetrin, shkon 50.000 lekë. Merr mjekimin me Xarelto, me dexametazon, antibiotik, vitamina, shkon te 250.000 lekëshi. Merr oksigjenoterapinë ato që kanë pa komplikacione, 200.000 lekë në muaj i shkon. Jo, të gjitha janë rimbursueshme. Skaner shkon 180.000 lekë. Pra, gjithë këto që jepet, asnjëri prej këtyre nuk i rimbursohet. Jo, të gjitha dhe jo të gjitha janë të këshillueshme. Nuk bëhet skaner në formën e lekë, po nuk patesh me bëj një grafi ose ekografi, pse do të bësh skaner? Po në formë të lekë, atë do ta paguash. Do të shkosh në spital, në spital nuk e paguon skanerin. Në spital nuk e çon në rrin shtëpi. I thon rrin shtëpi sepse kjo është. Jo, nuk i thon rrin shtëpi. Jo, s'është e vërtetë. Nuk është vërtet. Ne i matur ka sistemi sot. Personat nuk diagnostikojnë pas të japim mjekim çastadian.